U diskutua dhe ura dakord që komisionet hetimore, të treja komisionet hetimore që opozita ka paraqitur në kuvend, të kalojnë në seancën e datës 14 tetor për diskutim dhe miratim. Ne paraqitëm kërkesën tonë në përputhje me ligjin, në përputhje me kushtetutën, dhe padyshim i bëm të qartë deputetëve të Partisë Socialiste që e drejta e opozitës për të ngrit komisionit i more, e drejta opozitës për të caktuar objektin e hetimit, është e patjetërsueshme. Kërkesat janë depozituar në fund të javës kaluar, si që parashikon edhe ligji dhe rregulloria, brënda afatit 5 ditor ato kanë hyrë në diskutimin e konferences kryetarëve. Ne do të fillojmë një proces diskutimi me opozitën parlamentare për objektin e punës së këtyre komisioneve, për të synuar që të arrijmë një konsensus për atë që është propozuar. Unë kam propozuar në fakt që edhe numri anëtarëve të komisionit nuk kapse të jetë kaq i madh. Ndërkohë që duhet domosdoshmërisht t'i lëmë hapësirë edhe deputetëve që nuk bëjnë pjesë në grupet parlamentare,